Kujtime për Shkodrën e viteve 1926-1931 është libri Jakov Milaj, i cilësuar si antropologu i parë shqiptar, që u promovua në bibliotekën Marin Barleti në Shkodër, qyteti në të cilin autori studioi për 5 vite. Kjo vepër u botua nga Studiuesi Ardian Ndreca dhe përshkruan jetën e Shkodrës së atyre viteve, duke risjedhë në vëmendje kulturën, mikpritjen, por edhe jetën sociale e politike. Patjetër është një thirrje konstante ndaj skalumes tonë. Duhet ta trajtojmë si diçka prej cilës ne duhet të zbulojmë elementa edhe gjanat vogla, të cilat një formë mënyrët kanë qenë edhe vendimtare në atë që ne jemi sot. Pra, na kanë formësu atë gradë qytetnimit cilën në sot përfaqësojmë. Agron Milaj, djali Jakovit, tregon se si baba i tij u shënjestrua edhe nga mbreti Zog, por edhe regjimi komunist. Babai ka qenë gjithmonë në shënjestër se para vinte në një vend si muzeqeja, ku shikonte se zhvuante bujku, fshatari, apo punëtori që punonte në naftë. Kështu që duke parë vuajtjet e tyre, duke pasur prej tyre dhe fis, shikonte që varfëria nuk ishte ku shkonte më për atë periudhë. Studiuesi Alfred Çapaliku dhe drejtoria e bibliotekës Marin Barleti, Ledja Dushi, vlerësojnë figurën e Jakov Milaj për qëndrimet e tij, por edhe kujtimet e pasura që ka për Shkodrën e viteve 1920.